Kemi një lojë, e kam bërë, se kam bërë, e keni bërë, se keni Kam bërë. frikë nga lojrat të Po, gocave. edhe unë. Po janë ca pyetje Inshallah se spicy. kemi bërë gjithë. Po ideja është që ju do pini Dhe unë do i kam tap në punë sot. kur e kam bërë, kur përgjigja është e kam bërë, se këtu është e lezeti kësaj loje se. Ne do pim kur e kemi bërë. Po. Dhe E ke nëse bërë, është diçka sikletshme që s'doni ta thoni, Nuk e ka asnjë pini. lojë do e themi të gjitha. Mushe me glo. Ndërkohë që Megli do i mbushi këto, unë do e pyes prapë edhe pak. A nuk do hash? Ndërkohë, okay, përgjigje do ha. Kishe mami. Tani Dea, kush është date-i më i çuditshëm që ke pasur? Ka qenë një djalë që ka qenë kishte gjithë të këqijat mendoj atë ditë. Nuk e di a ishte dita e tij e keqe apo ashtu ishte gjithmonë. Po erdhi dhe kishte një njollë në bluzë e para. Njollë në bluzë? Po, Sa po një ngjyrë ishte njollë njolla? gjigante në bluzë. Gjigante, Ishte ishte e bardhë, sa e se madhe e se bardha. mund t'i ndodhi çdo Ka kujt. që në stomak. Çfarë ngjyre? Në Bluza stomak. ishte e bardhë dhe njolla vinte si në kafe, si nuk e di. O po po. Edhe Në kishte një vaj. Dhe që kur vjen, do me thënë kështu si i nxehur nga rruga, i djersitur, hiq ato dhe hoqi të gjitha shtresat e la pikërisht bluzën që s'duhet linte, bluzën me njollë. Dhe pastaj filloi të fliste vetëm për veten, se gjyshi im, se ka tre gjyshi, se kur ka qenë lufta atje në Kosovë, ne kemi shkuar atje dhe ato pastaj shpëtuan dhe pastaj ne erdhëm, do të ka Ishte folur. kosovar. Jo, më shqiptar. Ua, Dea të më kujtoj Dea. O zot. Tash. Po, duhet ta Po ju që nuk e dini, Dea është shoqja ime. duhet ta them. Dhe dje dolëm për një Gotë të shpejt Për një ishte. gotë të shpejt. Dhe Dea tha, do më vinë tha dhe një shoku im, është me një shokun e vet, jo, okay, është më po, kjo le të vinë, unë jam tip kështu sociale, kupton? Absolutisht je. Erdhi shoku Deas, aty paraprakisht ishte tamam. Por shoku i shokut të Deas Zori boje. kishte shumë probleme me shoqët e mia. Që kur erdhi tha, o po merre mend. Kishte pirë, kishte qenë për darkë, kishte pirë, dalin dhe kjo, dalin dhe kjo. Harrove detajin më kryesor. Ishte në fytyrë i Ishte i kuq. kuq, ma, ishte i kuq fjalë. Si lezi, po. Ua, ishte i kuq dhe tha, po merre mend, po dal që jashtë. Okej, doli. Doli erdhi tha, po merren akoma. A kjo Një. ishte sinjali. Një, dy, Hajde. pinte nga ato Snusat. nga ato që po, që Ah, prandaj merren mend. Qa ishin kjo? janë ca Që vendosen këtu dhe merr nikotin, pa picar. Aha, po. O, zoti madh, e treta më tha që shkonte, dhe më doli muhabeti se Dea nuk i pëlqen çunat që kanë shumë qime. Po, ju lutem hiqni qime. Unë, okay, shumë gjen, qime ti gjen. është jo e madhe. Jo, po, pra, dhe pa pa qime qime fare. janë shumë Po, pra, tash buka, i ti- domos kur Më më fal, Që gjyksi po. lesh? Ai Gjoks dhe kurriz, do me Jo, thënë ah, si majmun. kurriz. Jo, ato. Po Po ti ashtu i do, goce, Jo, nuk i dua pranoje, ashtu. Jo, nuk i Ose le dua. të ishe Pra, në noje. makinë, jo, Po, jo me makinë. chair, like Ai si shkonte, shalët tona. ai bënte laser full body dhe përveç Po, se mirë, full po, body, kujdeset. bënte edhe mjekrën se tha doja ta ke mjekrën me formë. Po çfarë problemi ka moj? Si të problemi ka? Që i qimet me lazer. Gjesti i do nga këto që të prekin në urrej dorë këto dhe që e të lyejnë mbysin mjekrën. kallot kur të Po prek gjan ai. shumë se i Po, ka e, ka të qëllime e, bën që Jo, të jo, bën. tani që të bëj lazer që të ketë mjekrën me formë të mbështes Gjesti nuk duhet. Po edhe trupi Mua më full pëlqejnë body. meshkujt metroseksual, kështu që nuk e kam. Kjo dhe metroseksualet këtë sezon, a? Po, do të Mua më pëlqen meshkuj që janë si ari, pas meshkuj pa qime fare, tash Do robi të thënë, do problemi i këtij çunit ishte që nuk kishte qime. Jo, moj, ai tha, e pranoi me gojën e tij dhe madje kishte video në telefon. Që e ishte tregoi duke me bërë- shumë krenari. Duke e tregoi me shumë krenari, që po bënte lazerin e peshin content mjekrës. creator. Dhe jo, dhe i kishte thënë ajo goca te lazer që a mund ta hedhim, e thënë, po jo, ça mua këta që hedhin video. Jo, Qa unë ti jo. influencer? Ti nuk e nga ata, po ti Unë i shkon dhe xhiroj. jeq. Unë i xhiroj. Tani ne morëm gotat, se pyetja e parë sa për nxemje. E kam bërë, s'e kam bërë. Kam stalkëruar ishin. Prandaj thash për nxemje, hajde gota. Kjo është me duash, hile, sa herë të nuk është kështu duash. loja. Kjo ishte Nuk pihet kur e ke bë. Hajde gëzuar. Gëzuar goca. 12 orë madje me makinë po shtëpisë. Qa me? Ua, kjo ka stalkëruar Kjo ka fizikisht. live, unë mendova. Po pse çfarë jemi ne? po, Merremi me ç'pas ke Instagram. qenë? ra. Qa ke bërë deri? Ja, kjo që ka nivel po pro, shtëpisë. pro max, nuk është Na e tregoi çik Dea historinë çka ke bërë? Tani mua më lindi një dyshim një ditë. të bukur maj. Pa, se ky tha s'do dal, do rri në shtëpi. Dhe më thash, po pse s'po del ky sot? Se atë ditë nuk e di pse të gjithë do dil. Ishte thjesht fiksimi im se të gjithë do dilnin dhe pikërisht ky nuk do dilte. Dhe thash, po do ta ndjek, e kishte edhe shtëpinë afër te Selvia. E di ai. E di ai kush është. Kam E di ai që e ke stalkeruar. Po, e di. Shumë interesante. Se e mori vesh dhe ishte skenë e bukur kur më pa aty, nëse. 12 orë. Po, shtëpi, spinc. Porosita për të ngrënë, hëngra, fjeta, u lyva, dola bëra xhiro, Kishte gjitha i marrë dush bëra. portativ me Dhe vete. ndërkohë, Dhe një moment, jo, ai ishte në shtëpi të vet, rahat, po, dhe një moment del tani se kishte porosit për të ngrënë një shkreti. Dhe më shef mua të shpërfytyruar aty poshtë. Po ti këtu më thot. Po kot. Po rria. Po, Ti kishe Po ti shkalova nga rruga. realisht 12 orë po shtëpisë po aty pa sepse egzagerim. doja ta vërtet 12 orë, sepse doja ta vërtetoja. Që ai ishte në shtëpi. Po. Më që nuk hyn të askush në shtëpinë e tij. Po. Ç'është e njëjti? Dem. Absolutisht. I love ngulja një deme. Kam hapur telefonin e të dashurit ndërkohë që ai ishte në dush. S'e kam bërë asnjëherë. Pse? Kurioziteti i madh Prish punë. prish punë. Po na falni. Po hajde. Ju bëft mirë. Gëzuar. Gëzuar, shoqe, gëzuar. Unë s'e kam hapur telefonin askujt. Kur eshtja ndonjëherë të Askujt? çon. E, po kërmove do Është gjë, kështu që Unë dhe jam me unë unë nuk eci ke me shprehjen, dyshim. beso dhe kontrollo. Kam fjetur me dikë dhe pastaj jam penduar në mëngjes. A si lloj pendese. Po për të fjet kam vjet. Pse të pendohem? Jo, dhe kam unë kam fëmija të shkollë. Jo, që kam asu s'jam fjet, penduar, po. Kam dash të flej. Nuk jeni penduar. Jo. Boring people. Ndoshta Jo, mund jo, t'jeni s'e penduar. e mora për ta pasur. Ndoshta mund t'jeni penduar që ke fjetur. Që s'ke ikë në moment. E, po, më pëlqeu. Që është ky Që gjuhë. kishe marru punën, të ikshe në shtëpi, pa zgjodh tash. Si kom të vis aty. Si kom gjej. Kam fshirë shumë mesazhe para se t'ja jap telefonin dikujt. Në dikujt në këtë rast, pa tjetër, po pa tjetër. dikujt në këtë Se po rast. bëhemi dhe boring tash. E ke ti me? E lash aty, e përcolla unë. Vazhdoj me u, e tjetër. Do të përcolla. thënë, ky dikujt në këtë rast është i dashuri. Ë? I dashur ose the dating one? I ke fshirë se për të mirë. Kur flet me një person, për shembull, dhe ky personi ose mund të kesh ose je duke u zi, ose mund të jetë edhe ndonjë Debat e mesazh sipër. pikant, varet si mund të atmosfera, të do t'ja të çosh shoqes. Screenshot. Po, e kam Dhe bërë çuna unë. ti? Po. Me çuna ti jo, mund më ke ndodhur në shoqëri që ja kam çu po personin që isha duke marrë Jo, për mua me fjalë. çuna më kanë ndodhur. Jo, unë e kam bërë dhe e kam rregulluar shumë mirë. Si ke Si, se rregulluar? të kam dhe unë historinë, do Kurse mund është Ja, pro max ajo, Ja, nuk çova besoni. screenshotin edhe shkruajta poshtë. Po ky çfarë debili. Jo debil, po mi shihni me doreza kamerë. fare. Absolutisht. A, nuk është debil, fjala. Jam. A, okej. Dhe ky tani që më çon dy pikë pyetje dhe unë i them, ja pra ti që ta shoh që debili je. Gaslighting on its finest. Women in men feel. Field. Dea. Ti? Ti shkapelën. Kurse Bravo. unë Na kënaqe. nuk kam bërë screenshot, unë kam duke fol me një po ai po zihej faktikisht. Sa se dhe me një buzë. Unë se bëra mute dhe shava. Dhe i bëra select gjitha mesazhet, dhe ja bëra forward po atë. Po ishte shumë e shpejtë, shku tut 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 tut. Edhe thjesht u panikova. E ti të lexoj edhe një herë. Jo, i fshiva edhe ai më tha mu, po qa ke, më tha mu, lëri, tha mesazhet, tha se s'ka ndonjë problem. Jo, tha se s'ka më nerva të mire me ty, thash unë se e ke tepru, mos më shkruaj më. Si të dalësh nga situata. Kam krahasuar veten me ishin e tij. Po, po. Po varet tani, për mirë Ka apo për krahasuar keq. për pamje jo i herë. Unë Po kam çfarë sensi e ke? Për qa? Mbase për tipologji, për karakter, I ke bërë stalk. Kanë stalk po, le të themi, pse vazhdokën insistokën. Për mënyrën e jetesës, do të thënë ose ta themi kështu që unë mund të jem duk, mos i dukem atit më e hedhur dhe kjo i duket si gocë e mirë, kështu dhe kjo mund të ketë qenë, ka ndodhur. Të dija? Po, me thënë drejtën thjesht për qef, për ta pa, për kulturë. Me për kulturë? Edhe unë për kulturë, po më qëlloi që ajo kishte më shumë flok se unë, aty më Aty çaloj, aty iku. kishte më shumë flok se unë dhe i kishte deri Po, te për ti ke bytha. më shumë sarkazëm sa E më mirë se ndonjëherë s'duhet kur të pjek leshin. Qëndron edhe ajo. S'ka gjë. Unë e shoh thjesht e kam një kështu, e kam problem timin psikologjik ndoshta. Një nga. Unë e shoh. Unë e shoh e them jam e mirë. Kam dalë me dikë vetëm se kisha shumë kohë single. Po. Po. Le ta kthej. Kam dal. Le ta kthej. Unë e bëj Kam gjithmonë, kur s'kam Do më çfarë thënë, çdo fundjavë. Kam. puthur dikë dhe kam imagjinuar dikë tjetër. O për një sekondë se unë po pi për të parën. Po, për të parën. Pikë tjerë? Jo, nuk e kam bërë këtë se Jo. kë kam dash me puth e kam puth. Po, e vërtet. Edhe kjo. Edhe kur kam dash dikë, domethënë do kam ikë kam puth. I kam puth. Po po s'do të puth, po do puthesh me zor. Mirë tash në një të ngel me rak. pra. Mirë, mirë pra, mirë. Në një të ngel me rak. Kam bërë sexting tap. Po. Ai migra. Po e Normal. Po ta marrim një çik telefonin. Jo, po derdhesh. Prit o priti se s'ka fillu seksi akoma. Shiko, unë mendoj që nuk mua s'më pëlqen fare seksin, se më duket pa lidhje. Unë Po mimi jo sexting 6 orë ti tash gjysë ore. mund të hangër patatina. Po në çfarë gjendje bën sexting për shembull? Po, jo, unë bëj si tjem. Zakonisht Gjesi mbas këmbët e muri. Mos i jepni Dhe i vëmendje. qarkullon gjaku. Shiko, Kam patur shok me benefite. Friends with kam bërë. benefits. Po tani Shimi ne e kemi patur, ë? Tash. Themi jo. Hajde tapu bëfshi sot. Unë s'doja po u gjenda. Po unë do ikë dhe në punë mi goca bashi hajër. Dea, si ka ndodhur se the i llaf? Ka ndodhur Unë si s'doja po u gjenda. Si u gjende Dea? Po e kisha shumë qef. Edhe ai mua, po s'donim të lidheshim. Po pse, ishte Kështu që u shumë- gjendëm. Sa vazhdoi? Sa kohë vazhdoi? Po ka vazhdu shumë, ka vazhdu një 8-9 muaj. Edhe ju e quanit veten shok me benefite. Por, po, ishim ekskluziv. Pas ka Shok shok me qenë benefite. ekskluziv. Okej, pas ka një nivel kështu friends with benefits ekskluziv. Si janë ta friends with benefits ekskluziv? Që ti je vetëm ju friends with don- benefits me Po kjo mua. shiko, Nuk kjo ke ndodh, affairs me Po, të po kjo tjerë, ndodh kemi vetëm me kur- njëri tjetrin. ku kjo ndodh kur ti ke pak frikë nga commitmenti, si gjë, që nuk do të kesh label. Do të lidhesh për seriozisht. Jo, nuk do thjesht të kesh një emër Fiks, të asaj gjë vetëm që pa je. të Edhe kjo label. ndodh. Ti me këtë çunin del për 8-9 muaj. Të pëlqen seksi, të pëlqen këtë çuni, right? Se Po. ti kot nuk rri Po, 8-9 po. muaj me këtë çunin. Çfarë Çfarë të pengon Çfarë ju ti pengon? vendosësh një emër? Dua ta kuptoj. Nuk Mund dua. të jetë një gocë që Më ka duket, këtë pyetje, po, më ose një duket çun. shumë, më duket shumë e çuditshme. Pse duhet Pse? të jem unë e Derisa dashura ti për shembull, dikujt? Ne thjesht thjesht plotën jemi nevojën. bashkë. Nëse a mendon që nëse ai të jep titullin e dashura bëhet si më serioze dhe të privon nga Po, shumë gjëra të tjera? Po, absolutisht. Gjatë këtyre 8-9 muajve ti a krijon ndjesi se krijon ndjesi bese? Po a nuk të vjen për shembull kur ai një natë nuk të kthen përgjigje ku është? Çfarë janë po bën, ekskluziv, po janë bën. janë Se, Po se, se ndodh që një natë ai nuk jo, ja kthen. Po kjo nuk ndodh se ti je ekskluziv. Ah, Do por për very good. Telefoni Fali do për ta shprehjen. hapësh. Ç'është kjo tash ti nuk do t'i bësh emër, po ai nuk mund dali me të tjera. Po s'ka telefon I po do ta kështu është, ka hapi. dhe friends with benefits që janë kështu. Jo, shikoj, ideja është që ai është i lirë të bëjë çfarë të dojë. Kush tha? Jo, për se ajo thotë është ekskluziv, duhet të dali vetëm me mua. S'ka kështu çfarë doj. E shef? Kam pëlqyer shokun e tij të ngushtë. Dea duket Keni sikur ka parasysh- diçka për të Jo, thënë. sepse gocat sigurohen që kanë zgjedhur më të Jo, mirin të, e të grupit. ngusht jo, po shokët, po. Dhe sa i ngushtë më ka rëndësi Ke për thënë na falni, na falni. A drejt. Jo, me jo, ndiu e lirë, pa manuale. Jo, jo, na falni çunat, po. A, si lloj të falme. A filloj. Filloj shotsi. Po, ishte kështu thjesht qef sa i bukur, sa i Sa i mirë. bukur. Më i Kështu, thjesht simpatik. Po, jo në gjë më shumë. E kam bërë se kam bërë. Kam pasur një natë të zjarrt që s'doja të mbyllej kurrë. Na tregoni, na tregoni pse. Ah, që kam me tregim. Na tregoni pse. A Dea. E qevi. Promasti jon. Po ky, me thënë drejtën, e zjarrt ky benefiti ka qenë që thash. Gjithmonë ata, Po. sa i bën labelin, prishet çdo Po, gjë. do me thënë sa thuaj, jemi të lidhur aty. Aty dhitet, ë? Kam pëlqyer të njëjtin mashkull që ka pëlqyer shoqja e ngushtë. Jo. Prit, suspans. A je marrë ndonjëherë me një çun që shoqja e ngushtë ka pasur diçka para shumë kohësh? Jo, Ja, është jo, është code, rregull i girls pashkruar, code. po. Është girls code. Bravo! Nuk ndodh. Kam dashuruar ose kam bërë ndoshta shumë më shumë gjëra që mund të më çuar në dashuri me njeriun e gabuar, e ndaluar, quajeni si doni. Po. Të gabuar po, po të Gabuar. ndaluar jo. Se pas njëherë në histori me dikë që s'duhet të ishe. Po, S'duhet po, ta unë bëje. un po. Pije pra ta pije. Pije ta pif dreqi. Pije. Hajt pra, për shoqnin. Për shoqëni. Për shoqëni, për shoqëninë e re dhe ndalesa ti. Ndalesa. Jam shtirur sikur kam kaluar një orgazëm. Atë jam, Po, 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 po. S'mendoj që ka nevojë për Mami, fjalë. babi, nuk e shihni këtë episod ju. Se e shohin Hajde. zakonisht? Jo. Po, do shohin story në Instagram, po do hajnë vlog, kështu që Derisa kur do postojmë në Instagram. Po varet për cilën periudhë. Për të shkuarën, Për të për të shkuarën, shkuarën. për të tashmen, jo. E shkuar e harruar. Ai po gëzuar. E po gëzuar pra Çan ka goca për çan ka të meshkuj. harruarat. Edhe ju nga shtëpia pijeni se e dim që e keni bërë. Kam Na gënjyer mytët. për body count. Asi Po lloj. e kam bërë. Se s'ke gënjy ti kështu për body countin? Po ke gënjy mi si treqi? Jo, mi po më pyet për body countin del nga dera që hyre, çan të pyetjen 2025-ën. Jo, jo, Asi lloj. a ke gënjyer kur të ka pyet një mashkull? Po, Pse ke duhet gënjyer të kur të ka pyet një pyesi? mashkull, Pse duhet po. të të pyesin rreth parë? Unë mendoj që po të pyeti është shumë i pasigurt me veten. Nëse Po, të pyet, patjetër. nëse të pyet ja kthen dhe nuk përgjigjesh. dhe Jo, ja nuk bën atë përgjigjet absolutisht. patjetër, po. Absolutisht. Tha se ishte pak më in general. Kam menduar për një mashkull, unë mund ta rregulloj këtë. Patjetër. Ë? Bushe, Flori prap. Por mos e bëni. Por është big no, Po domethënë. më problem më të madh se ju. Nuk rregullohet njeri. Ka qenë Kush nuk rregullohet? Kush është i thyer? Po, po. Unë kam problem më të madh se unë nuk dua t'i rregulloj. Unë i dua do që të rregulloj. Jo, Ti të tërheqje të dy magnet. ashtu broken. Ti je magnet. Atë Të prishurish. Po çfarë historie ka qenë? Ka qenë histori e gjatë. Po ka qenë, nuk e di unë, ma, vazhdoj mendoj, do me thënë, edhe sot them që e di që nuk duhet, po është vjen kështu nga brenda që them mund ta rregulloj. Ai është projekti yt i vogël. Është, Shiko, kemi në gocat Janë ca këtë. njerëz, domethënë që kanë energji të ndryshme, janë ose vampir energjie, pra që thithi marrin, edhe jemi healing, edhe Dea është healing, e që e ka këtë energji kështu dhe thot unë mund ta rregulloj. Dhe unë Unë dhe në Tereza, ta them dhe në këtë duhet Tereza. rregull mendoja që mund të rregulloja një narcist që ishte e tmerrshme. No, shpirt ai nuk Big ndryshon. no, no. Ai nuk ndryshon kurrë. Nuk dhe- ndryshon kurrë. Do të thënë kjo është po pas shenja narcizmi. Ai dhe thjesht do të ikni. groposi. Si mundohesh të ta rregulloje? Çfarë çfarë ishte si ishte? Ishte histori e gjatë. Nuk ishte aq e gjatë, po thjesht mua më pëlqente shumë dhe këto narcistët kanë një është me faza që në fillim ke ai shumë love bombing dhe ti merr ai shumë dashuri sa thua ça të mirë e kam bërë Bëhesh zot, që adikt. solle këtë çunin në jetën time. Do të thënë ai shumë dashuri t'jep dhe aq mirë sillet. Pastaj kur fillojnë ato fazat e këqija, ti je gjithmonë me shpresën që okay, se do bëhet siç ka qenë më përpara. Po. Në fakt nuk bëhet kurrë. Kurrë. Thjesht shkon më për keq. Dhe ishte kjo ndjenja që unë ndjesha sikur e kisha unë fajin. Për gjëra narcisti që e kthejnë situatën komplet në favor të tij Po. dhe Goca shumë faleminderit që bashkuat. Faleminderit juve që na Jo, kënaqem shumë kënaqëm, na bëtë edhe tap. Tap. Absolutisht, po nata s'ka mbaruar akoma. Mekli. Vazhdo, na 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 na.